Arsimi dhe aftësimi profesional financohet nga buxheti i shtetit i cili mblidhet në formë takse nga bizneset dhe qytetarët. Si i tilla ai duhet të menaxhohet në mënyrën më efikase dhe transparente, në mënyrë që të prodhojë rezultatet më të mira. Pas një analize dhe një punë të gjatë me të gjitha palët dhe grupet e interesit në fushën e arsimit dhe të aftësimit profesional, me qëllimin e përmirësimit të financimit për institucionet e AAP-s, projekti ALE 2 financuar nga Bashkimi Evropian Pian dhe bashkëfinancuar nga Agjensioni Austriak për Bashkëpunim dhe implementuar nga Agjensioni Austriak për Zhvillim, ka arritur të zhvilloj platformën Planifiko Vet. Platform kjo e cila ndimon shkollat në planifikim të buxhetit dhe rrit cilësinë e menaxhimit dhe shfrytëzimit sa më të mirë të buxhetit. Deri sot, sistemi arsimit dhe aftësimit profesional është ballafaquar me një problematik për shpërndarjen e mjeteve për përkrahje të institucioneve shkollore të arsimit dhe aftësimit profesional, ku në shumicë në rasteve kemi pasur trajtim të njëjtë të gjimnazeve dhe shkollave profesionale, problematik që rezulton në performancën dhe cilësinë e mësimdhënjes apo aftësimit profesional në shkollat tona publike. Planifiko Vet është zgjidhja digitale që ndihmon në përmirësimin e financimit të arsimit dhe aftësimit profesional, duke kontribuar në shfrytëzimin më të mirë të çdo euroje të investuar. Platforma është e bazuar në formulë se si të bëhet financimi i shkollave të AAP-s, duke përfshirë propozimin e një formule të financimit të bazuar në shpenzimet për profil apo për nxënës, duke u bazuar në nevojat specifike të secilit institucion shkollor. Platforma Planifiko Vet është e ndarë në 5 komponenta. Komponenta 1 është alokimi i njësisë së stafit, që përcakton shpenzimet për personelin mësimor dhe jo mësimor për secilën shkollë, duke paraparë dhe shumën financiare shtesë për zëvendësimet e personelit gjatë pushimit të lindjes apo mungesave të tjera të parapara me ligj dhe duke reflektuar në raportin e duhur staff-student. Duhet theksuar se kjo formulë financimi trajton darazë shpenzimet operacionale nga ato të personelit. Komponenta 2 ka të bëjë me përmirësimin e kurrikulës, e cila shqyrton praktikën profesionale të studentëve dhe shpenzimet që lidhen me të, si dhe stafin teknik shtesë jo mësimor të nevojshëm për funksionimin e laboratorëve të veçantë profesional brenda shkollave. Komponenta 3 lidhet me nevojat arsimore plotësuese të studentëve, në mënyrë që të marrin në konsideratë nevojat shtesë të shpenzimeve të mësimdhënjes për studentët që vijnë nga shtresa të pafavorshme socioekonomike, studentëve me nevoja të veçanta të tjera. Komponenta 4 parashë nevojat dhe shpenzimet për mirëmbajtjen e shkollës, duke pasur parasysh një sër karakteristikash që pasqyrojnë diferencat në shpenzimet të mirëmbajtjes, ku për shembull shkollave me laborator të veçantë profesional u sigurohet financim shtesë për mirëmbajtjen e tyre. Dhe komponenta 5, performanca e shkollës që synon të sigurojë nxitje financiare për shkollat, që të paraqiten më mirë në mësimdhënje, duke bashkëpunuar me partnerët e industrisë, duke ndihmuar studentët e tyre të gjejnë një vend punim për punë praktike, duke drejtuar ata dhe stafin e tyre më shumë drejt projekteve ndërmarrëse e të tjera. Të gjitha këto komponente që përbëjnë platformën Planifiko Vet garantojnë planifikim të duhur të buxhetit për institucionin arsimor dhe ndikojnë direkt në performancën e tyre më të mirë.